Valon flamuri shqiptar. Kjo frazë mbase është edhe më e përmendura për ditën e flamurit. Për shumë prindër kosovar, kjo përbërje fjalis u pas si frymzim për të pagzuar fëmijët e tyre në periudat të ndryshme, si rezultati situatës politike që mbretronte vite më parë në Kosovë. E pikrish këta tre emra i mbajnë me shumë krenari tre mjek të lëmive të ndryshme e që ju shërbejnë qytetarve në këto ditë vështira pandemie. Na jemi direkt përballur me pandeminë, në shtajo sigur kolegët tonë që janë infektiv, mirë po na jemi në frontin e parë të shërby pacientave në format tona për ndalimin e dhimbjeve kryesisht në emergjensë stomatologjike. Ndonë se stomatologu Valon Avdiu të shtunën pushon nga puna, pulmologu Flamur Marku në këtë ditë feste është pranë pacientëve të tij të prekur nga viruse në klinikën e pulmologjisë në qendrën spitalore të vendit. Gjësia ka qenë veçanë se që nga mëngjesi ka marrë urimet shumë të prej familjare, prej pacientëve për ditën e emrit, mirë po dita e punës të ka qenë sikur çdo ditë tjetër, sikur çdo kujdestari tjetër, me një fluks shumë të madh punës, me raste të cilat janë të rënduara. Për këtë fundit, ky nëntor nuk është edhe aq i kollajshëm, jo vetëm për shqiptarët, por për krejt botën. Ndonëse fest fizike nuk ka për kirurgun torakal shqiptar Demaçin, nuk mungon ajo shpirtërore. Pavarësisht kësaj, ai beson që edhe Kosova do t'ia dalë mban luftës së koronavirusit. Krejt bota është mobilizuar, edhe ne jemi mobilizuar, edhe besoj që kemi rezultate të caktuara. Edhe natyrisht që kjo na ka dhënë edhe ekspertiza treja, do thotë që ta menaxhojmë situata të rënda sikurse është kjo. Prej kësaj do të dalim më të fortë, edhe më të ditur. Në fakt, për shqiptarët, ky është nëntori i dytë pa fest, kjo nga se vitin e kaluar, Shqipëria u përball me një fatkeqësi të rënd natyrore, tërmetin, derisa ky vit u bë i njohur si viti pandemisë COVID-19.